Është epoka e mungesave. Kur një rrugë e re ishte fitore kolektive, një shkollë e re ishte festë e përbashkët, një lulishte e re pritej me duartrokitje dhe ndezja e dritave në lagje përcillej me bekime. Në epokën e mungesave, shoqëritë vuajnë përgjatë rrugëve pa rrugë të rrënimit dhe të poshtrimit dhe i gëzohen çdo ndryshimi si fëmija një dhurate. Toleranca e tyre ndaj atyre gjërave që mungojnë është shumë e madhe. Deviza e asaj epoke është ka edhe më keq. Epoka e hapur është epoka e pritshmërive, ku rruga e re është standard, jo fitore. Shkolla e re është borxh që kthehet me vonesë, jo arsye për të festuar. Çdo shërbim i mirë merret i mirëqenë dhe asnjë mungesë shërbimi nuk durohet më dot si deri në mbylljen e epokës së mëparshme. Shoqëria as nuk e çon më nëpër mend nëse ka dhe më keq. Toleranca e saj ndaj çka nuk shkon vjen duke u zeruar, sepse deviza e kësaj epoke është ka edhe më mirë. Alexis de Tocqueville, një ndër studiuesit më të mprehtë të demokracisë dhe ndryshimit shoqëror, na ka lënë një paralajmërim me shkrim. Tamam për këtë fazë ku kemi hyrë. Çasti më i rrezikshëm për një qeveri vjen pikërisht kur ajo ka nisur t'i ndryshojë gjërat. Dhe shembujt e ndryshimit që ne kemi sjellë në këtë vend janë të panumërt në çdo drejtim. Ndërkohë që rreziku për të cilin ai shkruan është tani më fare i lexueshëm. Për 100 e kusur vjet në Shqipëri nuk ishte hetuar dhe aq më pak pastaj gjykuar në mënyrë të pavarur një i vetëm zyrtar i lartë. 100 e ca vjet, asnjë. Ndërsa korrupsioni ishte pranuar nga të gjithë, si të ishte fataliteti i një fatkeqësie kronike natyrore. Më kujtohet se kur njerëzit e mbështesnin edhe me dorën e djathtë edhe me dorën e majtë reformën në drejtësi, duke e kërkuar vetingun si besimtarët që kërkojnë shpëtimtarin, prapë se prapë, pyetjes, nëse e besonin se ata do të shihnin një ditë zyrtar të lartë përpara drejtësisë, i përgjigjeshin masivisht jo. Reforma jonë në drejtësi e ngriti luftën kundër korrupsionit në nivele që deri dje as nuk imagjinoheshin. Monumenti i pandëshkueshmërisë ra, siç deri dje as mund të imagjinohej. Por ky fakt s'mjafton fare që njerëzit t'i gëzohen kësaj arritje historike. Përkundrazi, ky fakt del dhe tepron që ata të jenë të pakënaqur pse nuk bëhet më shumë. Për 30 vjet shqiptarët ndënjën në radha kilometrike për të marrë shërbimet më elementare. Duke pritur në shi, duke pritur në diell, një dokument të rëndom, certifikat lindje. Duke u shtyrë për të paguar dritat që mezi vinin, apo duke ardhur nga jashtë për të kaluar gjysmën e pushimeve nëpër sportele, që ngjanin si ato dyert e urbanit kur futet gjithë dynjaja, në kohën kur akoma ishin turnet e kombinatit tekstileve. Por e kishin pranuar atë realitet, sikur të ishte një trashëgimi e patundshme. Sot, 95% e shërbimeve publike në Shqipëri merren nga celulari. Falas. Dhe merren nga çdo pikë e botës. Por ky fakt nuk mjafton fare që njerëzit t'i tolerojnë më lehtë shërbimet që ende çalojnë. Përkundrazi, del dhe tepron që toleranca e tyre të jetë thuajse zero. Nuk e di a e dëgjuat kur tregova një ditë rastin e të ëmës së një shokut tim, gjyshe 80 e ca vjeçare. Edhe ajo doli në protestë. Jo për Zvërnecin, jo për ligjin e zonave të mbrojtura, as për biodiversitetin. Doli ngaqë sa herë i duhej të vizitohej në poliklinikë për një sëmundje kronike, ngrihej pa zbardhur dita, bashkë me të moshuar të tjerë, për të zënë radhën. Sepse mjeku në atë poliklinikë shkonte vonë dhe rrinte 2-3 orë. Ne mund t'i tregojmë tani asaj gjyshe sa spitale kemi rindërtuar, sa pajisje kemi blerë, si ka ndryshuar si nata me ditën sistemi ynë shëndetësor krahasimisht me kohën kur morëm detyrën. Të gjitha këto. Dhe gjithçka mund t'i numërojmë asaj për punët e panumërta që ne kemi bërë për shëndetësinë, janë fakte. Si drita e diellit. Por fakti i saj është përvoja e asaj radhës në poliklinikë kur dielli s'ka dalë akoma. Dhe kur faktet tona përplasen me përvojën e gjyshes, ne nuk mund t'i kërkojmë asaj të ndryshojë përvojën. Duhet të ndryshojmë ne, që zëri i saj të dëgjohet, halli i saj të qahet, përvoja e saj të ndryshojë dhe ajo ta shohë që shteti nuk nis dhe nuk mbaron tek tarbiati i mbrapshtë i një mjeku. Përndryshe, të gjitha ndryshimet që kemi bërë për shëndetësinë do mbeten aty. Fakt. I pamohueshëm. Po ne nuk do jemi më këtu. Nëse vazhdojmë të besojmë se mjaftojnë investimet dhe faktet e përparimit që njerëzit vazhdojnë ta investojnë besimin e tyre tek ne. Pa ndryshuar diçka domethënëse në cilësinë e përvojës së tyre me shtetin. Përsëri këtu na vjen në ndihmë Tokvili. Abuzimet që zhduken e bëjnë më të padurueshme peshën e abuzimeve që mbeten. Kur fryma e përparimit bëhet e qëndrueshme dhe zhvillimi i pandalshëm, pritshmëritë e qytetarëve nuk ulen, por rriten. Dhe rriten më shpejt se shpejtësia e ndryshimit. Asnjë sukses nuk e ul kërkesën, vetëm e rrit. Me këtë sy duhet parë dhe videoja që ju shfaqa në hyrje të kësaj fjale. Kur ne morëm detyrën, pyjet priteshin, si të ishin nën agresionin e një ushtrie alienësh, në formë sharrash elektrike, dhe kafshët vriteshin për epshet shtazarake të gjahtarëve të huaj dhe shqiptarë. 50.000 vrasës që hynin me çifte pyll më pyll e lagunë më lagunë, sikur Shqipëria të ishte një rezervat jashtë hartës së qytetërimit. Ndërsa për pirgjet me kufoma shpendësh lagunave që pastaj shiteshin nëpër restorante, shkruante ndonjë revistë ndërkombëtare e natyrës, po mazallah se ngrihej ndonjë zë që të dëgjohej përtej ndonjë kronike televizive para lajmeve për motin. Në një vend ku shoqëria vuante mungesat e veta të mëdha dhe ku vritej statistikisht një njeri në 3 ditë, nuk kishte. se si të kishte ndonjë pritshmëri optimiste për jetën e kafshëve. Në një dekadë ne kemi bërë për florën dhe faunën e Shqipërisë një përmbysje historike të vizionit, të qasjes, të administrimit, me rezultate të pamohueshme. Bëmë ligjin e parë të integruar me standardet e Bashkimit Evropian për zonat e mbrojtura. Dhe në këtë dekadë zgjeruam në mënyrë të ndjeshme si asnjë vend tjetër në rajon sipërfaqen e tyre, shtuam kategoritë e mbrojtjes dhe e kthyem ruajtjen e natyrës nga një thirrje sporadike në një sistem administrimi. Një parantezë këtu, ndryshimet e vitit 2024. Le ta mbajë shënim kush e dëgjon. Në atë ligj u përdorën pa pushim dhe vazhdojnë si benzinë për zjarrin e protestës nga individë me axhendat e tyre politike, përfshirë dhe disa eurodeputetë, që në rastin më të mirë nuk e kanë lexuar fare çfarë kemi ndryshuar, ndërsa në rastin më të keq kanë dashur ta besojnë rolin e viktimave të imperializmit amerikan. Por e vërteta është se ato ndryshime janë bërë në përputhje me direktivën europiane. Dhe fatmirësisht nuk është këtu fjala ime kundër fjalës së atyre që mendojnë ndryshe, po ka një proces në zbatim të kalendarit të negociatave, ku do skanohen një për një me Komisionin Europian për ta përputhur krejt atë ligj 100% me direktivën e BE-së edhe ato ndryshime. Kështu që ky konflikt i stisur do zgjidhet për bukuri në rrugën e negociatave, ku nuk kalon asgjë pa miratimin e komisionit. Tani, le të ngrej dorën një vetëm këtu, në këtë sallë, jashtë mureve të kësaj salle, kudo në Shqipëri, apo jashtë kufijve të Shqipërisë, dhe të thotë, po unë e kisha imagjinuar, në kohën e koreve shurdhuse të sharrave elektrike, dhe atyre shkulmuse të çifteve shfarosëse, se do vinte një ditë kur po në të njëjtin bulevard, ku në atë kohë sharrash dhe çiftesh, protestuesit vriteshin si shpendët e lagunave me plumba nga dritaret e kryeministrisë, do vërshonte një protestë masive qytetare për fatin e biodiversitetit të një lagune të vendit. Por ja që nëse do ta shtrëngonim me zor dikë që t'i theshim po mirë më dakord. Parafytyroje kur mund të vijë ajo ditë? Nuk ka shans që të thoshte se ajo ditë do të vinte kaq shpejt. Dhe Shqipëria ku deri dje natyra dhe popullsia e specieve të saj ishte preja e pambrojtur e njeriut të lëshuar nga çdo zinxhir etik, moral dhe ligjor në raport me nënën natyrë, u bë vendi i një proteste popullore që mori si shkak një zog dhe një lagunë. Jo vetëm kaq, po për ta mbrojtur zogun dhe lagunën nga unë dhe nga ju, që biodiversitetit i kemi kthyer përkushtimin e ekzekutivit dhe të legjislativit me rezultate aspak modeste. Mosmirënjohje? Në asnjë mënyrë jo. Edhe këtu, çelësin na jep ai që e kuptoi shumë herët dhe shumë më qartë se shumë tjerë, Tokvili prapë. Pakënaqësia nuk rritet thjesht në një realitet ku njerëzit e kanë humbur shpresën, por rritet mbi të gjitha aty ku shpresa është rritur më shpejt se realiteti. Sepse kur një shoqëri bindet nga vetë fakti se ndryshimi po ndodh, duke e prekur me sy që ndryshimi është i mundur, çdo gjë që ende nuk ka ndryshuar i duket e padurueshme. Bulevardi i Flamingove është prova më shembullore se shqiptarët nuk e krahasojnë më Shqipërinë me vendin e mungesave nga ku ne të gjithë së bashku u nisëm me bekimin e tyre, po me vendin e mundësive ku ata mezi presin të mbërrijnë. Prandaj nuk na vlerësojnë më vetëm për çfarë kemi ndryshuar. Madje, sikur duan ta harrojnë edhe atë që e mbajnë mend akoma, sepse janë të përqendruar të na gjykojnë gjithnjë dhe me më pak mëshirë për gjithçka që pikërisht sepse panë sa shumë mund ndryshojë, nuk pranojnë dot të mbetet siç ishte. Prandaj, shokë dhe shoqe, udhëkryqi për të cilin kam folur edhe më parë, po as jam kuptuar si duhet, as kam qenë në gjendje ta perceptoj sa duhet përpara se ta shikoja veten te pasqyra e bulevardit të Flamingove, është ky. Ne e nxorëm Shqipërinë nga epoka e mungesave. Ne dhe askush tjetër. Prandaj sot përballemi me një popull që nuk e mat më Shqipërinë me mungesat e saj, po me pritshmëritë e veta. Një popull që nuk na vlerëson më sa do të donim ne për gjithçka kemi bërë deri këtu, po na kërkon llogari më shumë se sa do donim ne për gjithçka që mbetet për t'u bërë. Një popull që bezdiset kur i tregojmë nga sa poshtë jemi nisur për t'u ngjitur deri këtu dhe që na tregon se sa lart do të jetë pa pritur kohën që duhet për t'u ngjitur. Me ne ose pa ne. Dhe ka të drejtë. Pik, ka të drejtë. Kush përpiqet ta zvogëlojë apo ta relativizojë përmasën e kësaj të drejte, që na e tregoi bulevardi i Flamingove, do zvogëlohet dhe do relativizohet deri në irrelevancë. Madje, madje, sa më i madh dhe i fortë të jesh përballë kësaj drejte, aq më në rrezik je. Nëse nuk e kupton se kjo e drejtë është më e madhe dhe më e fortë se sa ti, qofsh dhe vetë Partia Socialiste, apo u quajtsh edhe Edi Rama po deshe. Tre mandate me radhë, ne folëm me gjuhën e fakteve, sa rrugë, sa shkolla, sa spitale, sa investime, sa turistë, sa rritje ekonomike, faktet janë dhe do të mbeten aty, kokëforësisht dëshmitare për ne që e transformuam këtë vend deri këtu, nga një realitet që bënte lajm vetëm për keq, me një shtet në gjunjë që s'kishte as drita, se gjysma paguante edhe për gjysmën tjetër, dhe me një emër të përbuzur, të shpërfillur ndërkombëtarisht, në një destinacion të dëshiruar, me një flamur ndërkombëtarisht të respektuar. Por kjo është histori. Ne jemi aktualitet. Kjo është histori. Në pasqyrën e bulevardit të Flamingove, unë pashë një të vërtetë tronditëse, që asnjë statistikë nuk e tregon, po që asnjë provë nuk e rrëzon. Ne, lart, kishim faktet. Njerëzit poshtë kishin përjetimin. Fakti ynë ishte se investimi i Zvërnecit është tokë private. Përjetimi i tyre ishte se toka e shtetit po i shitet huajve. Fakti ynë ishte se projekti është ende sot që flasim në duart e një skuadre arkitektësh, inxhinierësh, mjedisorë, gjeologë dhe hidrologë ndër më të mirët në botë. Përjetimi i tyre ishte se ndërtimi kishte nisur. dhe projekti duhej anulluar. Faktet tona thoshin se ne kishim me vete të vërtetën, por përjetimi i tyre ishte se e vërteta ishte e gjitha në anën e tyre. Pa diskutim, në atë protestë pati ndërhyrje të huaj, brutale madje, manipulime të panumërta, lajme të rreme, video të deformuara dhe plot aktorë të vënë me qëllime nga më të ndryshmet në funksion të shumëfishimit të zemërimit. Edhe këto janë fakte dhe ishin pjesë e rëndësishme e protestës. Ekspozimi dhe analiza e tyre janë të domosdoshme për ta kuptuar atë protestë në çdo dimension. Po asnjë prej këtyre dhe as të gjitha bashkë nuk ishin zemra e atij manifestimi spektakolar që e ktheu bulevardin në hendek. Në hendekun më të dukshëm të mundshëm mes fakteve tona dhe përjetimit të njerëzve. Përgjigja për themelin e atij hendeku nuk duhet kërkuar tek ato pjesët e bashkëngjitura të protestës, po duhet gjetur tek pritshmëritë e rritura të njerëzve dhe konflikti i tyre me përvojën e përditshme. Duam ne, s'duam ne, njerëzit presin çdo ditë dhe më shumë dhe bëhen gjithnjë dhe më pak tolerantë. Sidomos pastaj ndaj përvojave të tyre të hidhura me administratën, që si mijëra e mijëra pika të mbledhura lart e poshtë, e derdhën kupën e durimit të tyre në bulevard. Ai hendek nuk u hap për të qëndruar ashtu, po për t'u mbyllur. Dhe mbyllja e tij nuk bëhet dot as duke bërë sikur ai u mbyll vetë, meqë bulevardi u zbraz nga flamingot dhe aty mbetën vetëm puplat e ditëzinjve dhe vezët e punëzinjve, as duke u kapur thjesht më fort mes pas fakteve dhe duke menduar ne se përjetimi i popullit do të ndryshojë, kur ne t'ia përsërisim faktet tona dhe 100 herë të tjera, as duke bërë thjesht ca lëvizje njerëzish dhe duke bindur veten se populli do të bindet kur të shohë veprën aty ku sot ai shikon atdheun e nxjerrë në shitje. Asnjë nga këto, as të tëra bashkë, nuk mjaftojnë dot për ta mbyllur atë hendek. Dhe për ta kuptuar deri në fund atë hendek, harrojini faktet tona dhe fokusohuni tek përjetimi i njerëzve. Sepse kur midis faktit tonë dhe përjetimit të njeriut të zakonshëm hapet një hendek i atillë, atë e ka hapur rënia e besimit se pritshmëritë e tij do realizohen. Dhe kur besimi për këtë arsye ka rënë, edhe fakti më kokëfortë fillon duket si gënjeshtër. Po më keq, më zi, edhe gënjeshtra më e madhe fillon duket si e vërtetë. Patjetër që ajo protestë, e thashë, nuk mund të kuptohet pa renë e mbingarkuar të dhënave digjitale mbi bulevardin e Flamingove, e cila mblodhi dhe lëshoi një pafundësi sinjalesh në të gjitha anët e globit. Sepse Zvërneci nuk mbante vetëm peshën e një investimi të madh, të një lagune të ndjeshme, të pikëpyetjeve mbi pronën, të një vendimmarrje të debatueshme, të cilat krijuan patjetër një forcë magnetike mbi planetin Tokë, pas viralitetit një videoje, ku brishtësia e individit që proteston përplaset me gardhin e lartë me tela me gjemba. Mu si të ishte një kufi i pakapërcyeshëm mes jetës tij dhe një rruge të madhe zhvillimi që e ka flakur atë jashtë shtratit të saj. Mbi Zvërnecin qëndronte dhe hija e emrit më polarizues të politikës dhe të medias botërore. Përderisa në qendër të projektit ishte dhëndri dhe e bija e tij. Pa atë lidhje, protesta do të ishte në rastin më të mirë një çështje shqiptare, jashtë vëmendjes së dynjasë. Por falë asaj lidhjeje, ajo u bë menjëherë një legjendë globale, ku shumëkush ndër fansat e huaj të protestës, përfshirë dhe një senator mitik të Shteteve të Bashkuara, deshi ta shihte Shqipërinë si shëmbëlltyrën guximtare të një Davidi të vogël, që u ngrit dhe u rebelua ndaj Goliathit të plotfuqishëm, duke bërë thirrje që bota mbarë ta merrte nga Shqipëria mësimin dhe të ngrihej në atë revolucionin e madh dhe të shumëpritur të ish proletarëve. Ky është fakt i kohës së kanaleve sociale, ku noton sot bota. Zvërneci dha videon revoltuese, Flamingoja dha simbolin magjepsës, hija e vjerrit më të famshëm në botë dha magnetin global dhe algoritmi i yshtur edhe nga ustallarë të ndërhyrjes në punët e vendeve të tjera bëri pjesën tjetër. Me një shkrepëse të ndezur pranë pyllit me pisha në Nartë, shpërndau brenda pak orësh një zjarr marramendës anembanë botës. Zelli i kundërshtarëve të gjithandejshëm për të luftuar me vjerrin e madh në çdo çast, për çdo gjë dhe kudo qoftë, e ktheu në skenë identifikimi me qindra milionë njerëz në disa kontinente bulevardin e transformuar në hendek. Ama prapë, shkaku i hendekut ishim ne dhe zëmra e protestës ishin njerëzit e zakonshëm të këtij vendi. Prandaj përgjigja për ta duhet të jetë e jona, jo e sharlatanëve, ekstremistëve apo e çdo dështaku publik, që në këto raste gjenden gjithmonë gati me receta çudibërëse për popullin, të cilat shkruan vetëm mbi një parim. O burra, rrëzojmë gjithçka, të rregullohet çdo gjë dhe unë të kap diçka. Ata kishin nevojë për plagën, po nuk e krijuan ata protestën. E rrëmbyen dhe vazhduan ta mishërojnë si llumi që dekanton pasi thahet prurja e ujit të rrjedhshëm. Tani vazhdojnë të kruajnë plagën me nervozizëm, duke u mbledhur si pupla të zeza mbi bulevard apo rrotull parlamentit, pasi zëmra e protestës ka ikur, ka shtegtuar bashkë me flamingot. Ata nuk janë armiqtë e Shqipërisë, po bij të verbër të saj, që në shumicën e tyre ecin pa ditur ku shkojnë dhe as nuk e kanë haberin se janë njëkohësisht mishi për top i armiqve dhe dashakëqinjve të huaj të Shqipërisë. Në radhë të parë atyre shtetërorë, që lëshuan përmes resë dixhitale breshëri masive avatarësh nën profile fallco, të cilët tani më i kemi të dokumentuar. Po çfarë interesi kanë ustallarët malinj për Shqipërinë? Zero. Zero. As për qeverinë, as për opozitën, as për popullin. Zero. Vetëm kaosin dhe rrënimin e besimit që shqiptarët të mos i besojnë më askujt. As shtetit, as medias, as drejtësisë, as parlamentit, as Europës, as njëri-tjetrit. Sepse një vend pa besim është i pambrojtur Dhe një demokraci pa besim është një shesh për çdo përshesh. Fakti që për herë të parë Shqipëria përjetoi shijen e stërkeqe të dasisë fetare dhe të urrejtjes etnike, Të cilat u manifestuan për turpin e të gjithëve ne. Në rrugën e protestës, ishte drejtpërdrejt objektivi i operacionit të tyre. Shënjestrimi i kombit hebre me një antisemitizëm të panjohur për Shqipërinë muslimane, që i dhanë lavdi dhe nder për jetë Shqipërisë, duke marrë në mbrojtje hebrenjtë me jetën e tyre dhe duke i treguar Europës së madhe të të pasurve dhe të fuqishme se një vend i vogël, i varfër dhe i dobët u bë busulla e mbetur morale e një kontinenti të tërë. Por dhe këtu prapë duhet ta përsëris dhe të jem shumë i qartë. As ndërhyrja e aktorëve të huaj shtetërorë, as sponsorizimi marramendës i breshërive dixhitale nga lobet e konkurrencës së industrisë mesdhetare të turizmit nuk e shpikën sekëlldinë që i nxori flamingot në bulevard. Ata pa diskutim e shfrytëzuan egërsisht atë sekëlldi dhe u përpoqën shumë ta kthejnë në një zjarr të pakontrollueshëm. Pasojat mbi sezonin turistik dhe mbi ekonominë e familjeve që jetojnë me turizmin i tregoi bilanci i fundqershorit, kur për herë të parë pas shumë vitesh dhe krejt në kundërtendencë me janar, maj që ishin zjarr Në rritje, rritja stopoi. Në shifrat e qershorit të kaluar aty aty. Ama dua të jem po kaq i troçtë se duke i treguar shqiptarëve që po ndodhte kjo, asnjëherë nuk më shkoi mendja të akuzoja protestuesit e sinqertë si bashkëpunëtorë të vrasësve të Teheranit apo kukulla të tjetërkujt që bashkë me Iranin u fut në mendjen e miletit përmes lloj-lloj postimesh ndjellakëqija dhe komentesh me gjuhë urrejtje, të cilat nuk i lexuan vetëm shqiptarët, po u lexuan kudo. Sepse përqindja më e madhe e përmbajtjes dixhitale u prodhua në këto vende. E dokumentuar. As më ka shkuar dhe as më shkon ndërmend se mund të jetë shpallja e protestuesve si armiq dhe e kritikëve si agjentë. Reagimi im ndaj kësaj risie negative, që na i futi armiqtë brenda në shtëpi, jo përmes bombardimit kibernetik, si disa vjet më parë, por përmes përmbytjes së kanaleve sociale, të cilin deri në qershor e kishim dëgjuar si fenomen nga historitë e pabesueshme të vendeve të tjera demokratike. Dhe përtej rritjes së domosdoshme të kapaciteteve teknologjike mbrojtëse, ne duhet ta shtrijmë reagimin dhe për këtë tek adresimi i atij hendekut, duke dëgjuar më herët, shpjeguar më qartë dhe mbi të gjitha duke u bërë duke e bërë këtë me empati për njerëzit. Pas fitores madhe që na dha 83 mandate, e kam thënë në disa takime të brendshme me ju, Ajo fitore, sa ç'është bekim, është dhe mallkim. Bekim, sepse na dha forcën për të vazhduar transformimin me besimin e madh të popullit. Mallkim, jo vetëm sepse pas atij besimi të madh që na dhanë, shqiptarët e shohin tek ne shkakun e çdo gjëje që nuk shkon, po dhe sepse fitoret e mëdha, si ajo e qershorit të shkuar, e kthejnë në mbipeshë të përjetuar keq çdo përplasje mes realitetit dhe pritshmërisë së qytetarit. Dhe kjo, sado e pamëshirshme t'ju duket, është rrjedhojë e faktit që ne vetë e bëmë Shqipërinë një vend ku tani më krahasimet nuk i bën më thuajse askush me dje. Po të gjithë i bëjnë me Europën e zhvilluar. Por ne jo vetëm nuk kemi të drejtë të ankohemi pse po gjykohemi kështu, Po duhet të pranojmë dhe atë që dhëmb edhe më shumë. Faktet tona shpesh nuk dëgjohen edhe sepse përjetohen si arrogancë. Jo se janë të rreme, as vetëm sepse vijnë pa dëgjim përpara, pa shpjegim të mjaftueshëm më pas, po sepse dhe kur jepen, jepen pa empati. Një e vërtetë e thënë me arrogancë mund të humbasë përballë një gënjeshtre të thënë me empati. Dhe që të kuptohemi mirë se për çfarë po flas, dëgjoni një tjetër nga një duzinë historish që unë i kam ndarë veç. I kam shënuar duke parë pasqyrën e bulevardit të Flamingove. Për bujqësinë ne kemi bërë sa nuk ishte bërë kurrë. E thonë statistikat e prodhimit, të eksporteve, mbështetjes për fermerët. Po një djalë që akoma sot unë nuk e njoh për fytyrë, po e quaj Arbër, Pasi s'kam leje t'i përdor emrin, nuk e nxori në bulevard mospajtimi me statistikat. As kundërshtia me faktet tona kokëforta në mbështetje të bujqësisë. E nxori përjetimi. Përvoja e mungesës së empatisë në marrëdhënien e tij personale me shtetin. Ai është një fermer nga një fshat i Lushnjës. Ka 8 vjet që merret me bujqësi. E nisi me një hektar manaferra. Krijoi një shoqëri bashkëpunimi bujqësor. Kaloi te kajsitë e një varieteti të patentuar dhe sot ka 12 hektar me kajsi. Ka lidhur marrëveshje me një kompani të madhe italiane dhe ka përgatitur një plan biznesi prej 1,5 milion eurosh për të investuar në 80 hektar tokë publike në Vlorë, plan të cilin e ka çuar Ministrinë e Bujqësisë. 3 vjet priti përgjigje. 3 vjet. Priti përgjigjen, jo tokën, përgjigjen. As po, as jo. As bëhet, as nuk bëhet. Rri prit. Në mesazhin e tij, Arbri shkruajti, citoj: Nuk e di nëse jam sorrë, flamingo apo korb. Jam një katunar që e dua sadopak këtë vend. Unë fola me të, po në atë pasqyrën e bulevardit Flamingove ishin plot si ai. Ku unë pashë se sa e padurueshme është bërë për njerëzit mungesa e empatisë së njerëzve të shtetit. Arroganca e zyrtarëve pa gjak, që u flasin sikur të kenë karrigen në vend të fytyrës, ndërkohë që fytyrën e kanë parkuar në vend të prapanicës. Dhe këtu s'po flas fare, hiç, për ata që u kërkojnë dhe lekë, se pastaj është fjalim vete ky. Dua ta dëgjojnë të gjithë arbërit e atij bulevardi se nuk janë as sorra, as korba. Ata janë flamingo. Sepse flamingo nuk është kush na jep të drejtë gjithnjë, po kushdo që na kujton të drejtën që ka për të na kërkuar llogari. Flamingot janë revolta e brendshme paqësore e qytetarit, sorrat janë balta e pështirë e sharlatanit. Flamingot janë kërkesa legjitime e llogarisë qytetare, korbat janë jargët e urrejtjes ekstremiste. Flamingot janë njerëzit e krijimtarisë, të punës, të djersës, që kërkojnë më shumë nga ky vend dhe më shumë vend në zhvillimin e këtij vendi. Sorrat dhe korbat janë dështak zemrakët politikë dhe mediatikë. Kemi njohur nga këta se kemi kontribuar dhe ne për atë tufë, njerëzit e mllefeve dhe të hakmarrjeve, që nuk duan të ndërtojnë asgjë, po vetëm që gjithçka të rrëzohet. Flamingot na treguan plagën. Që ta mbyllim ne. Sorrat dhe korbat e kruajnë plagën që ta mbajnë sa më gjatë hapur. Flamingot kërkojnë provën e empatisë sonë. Korbat kërkojnë gjak nga çdo provë e punës dhe e mundit tonë. Flamingot na treguan dhe unë po ju rikthej tek historitë e mia me një histori që besoj e keni parë të gjithë. Dje. Atë nënën atë nënën me fëmijën me spektër autik, të cilën korbat e kishin marrë me vete te parlamenti për ta kthyer në viktimën e policisë që ishte aty për të mbrojtur deputetët nga të verbrit e dhunshëm të Shqipërisë. Ne sapo e kemi dyfishuar mbështetjen për fëmijët autikë. E kemi rritur mbështetjen dhe për nënat e tyre. Por ky është fakti ynë, thjesht, ndërsa përjetimi i asaj nëne është krejt tjetër. Ajo mund të mos jetë fare e informuar ose dhe mund të jetë e informuar për dyfishimin e mbështetjes për djalin. Por ajo nuk e ka ndjerë kurrë empatinë tonë. Aty në atë fundin e atij hendekut, mes faktit tonë dhe përjetimit të vetmisë së saj dëshpëruese. Dhe pikërisht aty, në fund të hendekut, e futën sorrat dhe korbat dorën e solidaritetit të tyre hipokrit. Për ta marrë me vete te parlamenti dhe për ta abuzuar atë nënë bashkë me fëmijën autik. Me të njëjtin manual që përdorin edhe terroristët kur abuzojnë gratë dhe fëmijët, duke i përdorur si mburojë, teksa sulmonin me maska policinë e shtetit. Dhe pastaj e vunë dhe përpara kamerës. E përdhunuan dhe e nxorën në mexhlis për t'i qarë hallin. Dhe i kthyen lotët e saj në breshër përmes algoritmit. Pastaj e lanë në fatin e saj dhe u nisën për ke mikrofoni në bulevard. Njësoj si ata skuthat e zinj që i kemi parë në përdorimin e këtij manuali, që çojnë të tjerët mish për top, Dhe pastaj kërkojnë solidaritet për të shkretët njerëz, duke mbajtur fjalime dhe duke kërkuar që Zoti të dënojë terroristët në pushtet në emër të viktimave të shtetit policor.